Një protestë organizuar nga mira aktivistë të organizatave kundër neofashizmit u mbajt të shtunën në Athinë. Protestës ju bashkuan edhe të afërmit të emigrantit shqiptar Pëllum Marnikollaj, I cili humbi jetën në një rajon policie në Athinë. Protestuesit të cilët mbanin në duar portretin e shqiptarit Marnikollaj, kërkuan zbardhjen e vrasjes së të rijut nga lezha. Duam drejtësi asgjë më shumë. Organet e drejtësisë të veprojnë dhe të japin drejtësi për Pëllum Marnikollaj, deklaruan protestuesit. Rastësisht në protestën e të shtunës ndodhej edhe I jati I viktimës, I cili ndodhej në Athinë për të interesuar në lidhje me incidentin e të birit. Çështja e ngjarjes së rënd ku humbi jetën në mënyrë të dyshimt, I riu shqiptar Marnikollaj tashmë I ka kaluar prokurorisë për hetim, e cila e ka rikthyer dosjen për rishikim dhe në pritje të ekspertizës mjekoligjore, ndërkohë avokatët e Pëllum Marnikollaj thonë se çështja është ndërlikuar. Dyshimet janë të forta, por edhe faktet që ne disponojmë janë të forta. Në lidhje me pretendimin për zhdukjen e telefonave të viktimës, avokatët thonë se nuk gjenden në dosjen e policisë. Ngjarjen po e ndjek një avokate shqiptare dhe një avokat grek, mbështetës I organizatës antiraciste greke, të cilët kanë kryer edhe veprime ligjore, duke hapur edhe padinë ndaj policisë.